është kaloja e Baramkolecit, në majet Kasallës, e cila shifet si kur në majet Dajtit. Një kaloja shumë e bukur, që ka perspektivat mdoja, edhe Baramkoleci e gjojmë këtu të kaloja, sa është gjatë punimeve. Mirë se gjeta Baramkoleci. Mirë se gjeta. E gëzofsh kalon. Faleminderit për shëndetin tonë. E gëzofsh me familje. Rëtlove kalon e prapë ka tjetër. E gëzofsh me familje, me fmi, me kokie, ishola këtu, bëhet parajs, me lokale, me qështë e kemen në ti se nga këtu. U pojke komplet, të i fillu e në kruj, e gjitha, komplet deri. Deri Tirana qendër komplet. Tu që ko ka një perspektivë shumë e madhe, edhe me këtë rast, Baram do të përshëndeti me këngën e Tybrës Kolecit. Okej, kina zonë. Për cilën je kujdesue dhe je kujdestari Tybrës Kolecit. Unë do të përshëndeti me këngën e Tybrës. Kjo është kërësë. Të kënume nga Përprajmë Brati edhe Ismailja Alezi. E kam e marë një honë. Konga e Tyrbes Islam Kolecit këndojnë Përprajmë Brati Ismailja Alezi. Thank you.
Talking about Korea.